21 marsi njihet si ekuinoksi pranveror, ku dita është e barabart me natën dhe shënon kështu zyrtarisht fillimin e stinës së pranverës. Në bot, kjo datë është dhe festa e Sultan Nevruzit, ose si që një e dryshe, viti i ri persian. Në Shqipëri, kjo fest festohet nga komuniteti Bektashi në datën 22 mars. Nevruz në gjuhën perse do të thotë ditë e re dhe është festuar prej më shumë se 3000 vitesh. Kjo fest shënon ditën e parë në kalendarin iranian. Nevruzi festohet në shumë vende si Lindjen e Mesme, Azinë Qendrore, Indi, Gjeorgji, por edhe Shqipëri. Zakonisht, kjo fest zgjat 3 ditë. Besimtarët Bektashi shkëmbejnë vizita tek njëri tjetri, kryejnë ritet fetare, ndihmojnë njerëzit në nevojë sipas traditës, shpërndajnë qumësh dhe sherbet për vizitorët, që simbolizon pastrimin e trupit dhe shpirtit. Në ditët e festës Bektashi mbjellin lule në shtëpitë e tyre ose i vendosin në hyrje të portave deku liri që simbolizon pastërtinë dhe ardhjen e pranverës. Ushqime tradicionale të Nevruzit janë pyreku me monel brenda që sipas traditës kush e gjen nga antart e familjes e pret një vit i mbar. Në tryez nuk mungojnë mishi dhe ëmbërsira tradicionale.